Defender Europe 2021 u zhvendos këtë të shtunë në gjirin edukatit, Dukatit. lumbarat shqiptar dhe Amerikan bën zhytje në thelsin e tabani detar, ku ndodhet një anije e mbytur që nga lufta e dytë botërore. Ministri mbrojtjes Niko Peleshi ka publikuar pamjet e stërvitjes, duke shpjeguar se po janë zhytur në zonën ku ndodhet anija spitalore po, e mbytur gjatë luftës e dytë botërore, e cila u godit nga ushtria britanike. Bashi, pjesa e përparme anijes, ndodhet në 16 metr thelsi, ndërsa Kici, pjesa e pasme në 37 metrë thellësi, shkruan Ministri Peleshi. Roli i Shqipëris në sërvidje në këti viti Defender 21 është e për i rëndësishëm për trupat ushtarak Amerikan dhe Aleat të Natos, që pas luftës e dytë botërore, kjo është hera e parë që brigjet shqiptare shfrytuzohen për stërvitje me qëlim zhvillimin e aftësive të trupave Aleate për zbarkimin në det.